Major Klodian Tanushi, i cili imbeti plagosur rënd disa ditë më parë në Letoni, humb betejën për jetën. 39-vjeçari, baba i tre fëmijëve, nuk ja doli dot pas plagëve të marra në 6 maj pas shpërthimit të një mine, edhe pse nën kontrollin intensiv të mjekëve letonez. Lajmi trisht për ndarjen nga jeta të Klodian Tanushit erdhi në të njëjtën ditë që Shqipëria ishte në zi, pasi përcolli për në banesën e fundit në varrezat e dëshmorëve të kombit, nëntetaren Zarife Hasanaj. Lajmi trisht për humbjen e tij u dha nga ministrja e Mbrojtjes Olta Gjaçka, e cila do të shkruante: Komandanti i kontingentit shqiptar në misionin e NATO, Major Klodian Tanushi, humbi betejën e fundit me jetën. Me zemër e me shpirt i gjendemi pranë familjes, bashkëshortes dhe tre fëmijëve në këtë ditë zie. Do t'ju mungoj atyre, por do të na mungoj të gjithëve ne që patëm fatin ta njohim. Do mbetesh për jetë në mendjen dhe zemrën tonë, Klodi, miku ynë. Kryeministri Rama në një mesazh ngushëllimi ka shprehur dhimbje për ndarjen nga jeta të ushtarakut të angazhuar në misionin paqëruajtës. Ai u nda nga jeta si një dëshmorja e dheut e shembulli lavdishëm i sakrificës së forcave tona të armatosura, shkruan Rama në Twitter. Kryeparlamentari Ruçi, me anë të një mesazhi ngushëllimi, ju është drejtuar fëmijëve, bashkëshortes dhe familjarëve të majorit Klodian Tanushi, një engjël mbrojtës i paqes që ra dëshmor për Shqipërinë, Letoninë dhe Europën, për garantimin dhe mbrojtjen e jetës së qytetarëve letonez dhe europian. Shqipëri, i krenar për bitet u që sakrifikohen për sigurinë e qytetarëve të Europës dhe të botës. Major Klodian Tanushi u dërgua me mision në operacionin ushtarak të NATO-s në Riga, Letoni në dhjetor të vitit të kaluar, në përbërje të grup batalionit kanades me detyrë komandanti kontingentit shqiptar dhe përfaqësues i lartë ushtarak, me afat qëndrimi 6 mujor. Gjatë karrierës së tij, 39-vjeçari është vlerësuar me medaljen e karrierës nga komandanti i forcës, medaljen e shërbimit nga shefi i shtabit të përgjithshëm, medalje shërbimi në misione jashtë vendi, si dhe medalje për pjesëmarrje në shërbime ndërkombëtare nga ministri i mbrojtjes. Sot në bazën e NATO-s kamp Arena në Herat, Afganistan, flamuri është ulur në gjysmë shtiz. Ndërkohë Alianca e Atlantikut të Veriut me mision në Letoni ka përcjell mesazh ngushëllimi për vdekjen e major Klodian Tanushit. Kemi humbur një nga tanët, një vëllan në armë. Në këto kohë dhimbje e mendimet tona shkojnë tek të dashurit, miqt dhe kolegët e tij. Jeta e tij do të kujtohet, thuhet në mesazh. Në incidentin e rënd që u kushtoi jetën dy pjesëtarëve të forcave të armatosura shqiptar, mbeti lënduar edhe Reshter Julian Kapa, i cili ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Ushtria letoneze ka nisur hetimet për incidentin e shpërthimit të minës në bazën ushtarake.